kanë probleme martesë, tamam puna bëhet gati për martesë edhe ndërpritet. Njëri prej çifteve largohet. Kam pas shumë raste prej këtij llojit ku janë ankuthet përgjithësi do ta përshkruaj, thot këti kemi bërë senet gati, thot jemi marrë vesh, thot tamam momentin kur duhet me vendos, sikur që thënë duhet me dalë vadën, se me vendos për fejes ose për martesë, thot kputet, njëri thot prej palëve thot ftofet, thot jo s'du. Këtu janë dy situata. Por situata e parë, ku ka mundësi të jetë prekje nga bota e gjinëve ose nga sehri. Ka mundësi të jetë të një person ose sehri ose gjini dashurum. Në momentin kur ai vendos u martu, automatikisht e gjini e sulman dhe e bën pishman që ta kthehet, domethënë ta kthejë vendimin që mos të martohet. Posaçërisht kjo ndodhet te vajzat, po edhe te djemt. Edhe njëra parë edhe pala tjetër janë anku, shumë janë anku deri tash. Nëse eventualisht ndodh kjo, atëherë unë kisha thonë bat, domethënë rokje, vetëm se në shumë e rasteve nuk reagon në rokjen e parë. Sa e kam vrejt unë, pi provoj se folim, ndoshta do të utilizoj gjysmë ose një orë, rokje nuk reagon. Po unë sa herë kam thonë, mas pakti një 3 herë me u bë rokje, derisa ta shohim se a është diçka prezent nga bota e gjinëve ose punë sehri. Nëse eventualisht konstatohet domethënë se njëri prej këtyre domethënë është i prekur, dije se pengesa është domethënë nga bota e gjinëve dhe sehri. Atëherë duhet domethënë me vazhdu derisa nuk largohet kjo pengesa. Po nëse gjatë leximit, domethënë gjatë këtyre 3 rokjeve nuk konstatohet nëse kanë diçka, atëherë kjo është vetëm një vullnet ose me siguri ndonjë problem tjetër, të cilët me siguri ata të cilët e refuzojnë domethënë këtë ofertë, me siguri ata e dinë pse. Ndoshta ata e dinë më së miri domethënë pse e refuzojnë. Mirë po, nëse eventualisht konstatohet domethënë gjatë leximit të rokjes se njëri është prej palëve i prekur, dije se kjo është vetëm punë sehri dhe prekje nga bota e gjinëve, ata duhet të vazhdohet derisa nuk bashkohen. Nëse eventualisht dikujt i ndodh, posaçërisht ose vajzave ose djemve, në rrethinën tënd, nëse është ndonjë hoxh i cili lexon rokje, shko bënë një test. Bënë një test ose nëpërmes YouTube-s, në ndëgjuesit, ndëgjoj rokjen deri në fund. Nëse eventualisht ki reagime lëvizje, ka mundësi mos me qenë lëvizje të hatashëm, zakonisht lëvizje nëpër trup, ose shtrëngime nëpër bark, ose lëvizje nëpër bark. Nëse eventualisht lëvizjet nëpër bark të femrat, ajo tregon se është gjini dashurum. Ose nëse në bark paraqitet si një punë, si domethënë top bën, ajo tregon është prezencë e gjinit i dashurum i cili sa herë që vajza do mu martu, ai pengon. Sa herë që ajo vendos edhe afrohet domethënë deri te fejesa ose martesa, automatikisht i duket ai personi që ka ardhur domethënë për martesë, për fejes, i duket shumë i keq, i duket figura i duket shumë e keqe ose sheh domethënë me një formë domethënë shumë trishtueshëm, edhe për ata edhe tërheqet. Në shumë rasteve kështu janë ankutet. Të shumë mirë më ka duken kur e kam parën e parë, dhe në fund të shumë duket se i shëmtuar ky personi, hiç nuk duket i bukur. Në njëjtën situatë domethënë është edhe të djemt, vajza shumë e bukur, pastaj kur vendosi po jo më duket nuk është ajo sikur që e kam pasur herën e parë. Më duket shumë domethënë e shëmtuar. Duket sikur më kon shumë e vjetër. Edhe për ata në këtë rast domethënë e gjini vjen në departament të njeriu dhe ndikon nëpërmes syve dhe ja ndryshon realitetin e vajzës ose atij djalit, që mos me pamjen, formën ja ndryshon që mos me mujt me pa, domethënë në formën origjinal edhe në ndërprer domethënë fejesa dhe martesa. Nëse eventualisht ndodh, atëherë domethënë në rrethinën domethënë nëse keni frikë domethënë vetëm ndëgju rokje, në rrethinën tonë është një hoxh i cili lexon kapak rokje,
drejtonu të ajrit të lexojë rukë. Nëse eventualisht nuk frikesh merrin dëgjuesit, dëgjoj rukën deri në fund dhe shef nëse eventualisht i ki këto lëvizje, atëherë konstatojmë se je prej nga bota e gjinëve, dini i cili është i dashurum ose nga sihri, i cili është bërë domethënë pima herët, duke menduar se mirë kena mi bë se po këto asnjëherë domethënë ato që kanë shkuar në magjistar në përsi e bazë kanë menduar se kena me bë mirë se kanë rahatu. Se shumica që kanë shku përpara në për magjistar kanë menduar se hajde se fëmia janë të humbur la, edhe mi rahatu, mirë po pasojat vinë pastaj. S'mundet me vendosë për martesë, nuk është të vendosë, nuk është shumë vezvese, nuk është probleme shëndetësore, probleme psiqike dhe kështu me radhë. Gjithë këto, domethënë, i bojnë e gjimët, të cilët domethënë i ka angazhu ai magjistari për mja prish jetën. Mos mendo se ta ndreq jetën. Asnjëherë s'u ta ndreq magjistari. S'u ta ndreq jetën. As shejtani kur s'u ta ndreq jetën. Ku më ditë se çka më bëti për atë, ai s'u ta ndreq, ai veç kthy me ta shkatru jetën. Dije se ai i cili t'jep sukses dhe bereqet edhe t'udhëzon në rrugën e drejtë është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Kjo është përgjigje.